Zonja e zotrinj, ju përshëndes nga Ditari këtu në A2 CNN kundër zhvillimet kryesore do të ndiqni. Spak nisetimet për kryebashkiakun e Bulqizës Leftera Alla pas publikimit të një videoje ku pretendohet se ai po konsumonte kokainë. Alla mohon akuzat dhe jep shpjegime në prokurorinë e posaçme. Shqiptarët besojnë se gjatë vitit 2019 korrupsioni u shtua sipas raportit vjetor të Transparency International. Shqipëria u rendit në vendin e 106 për perceptimin e korrupsionit, 7 vende më poshtë në krahasim me një vit më parë. Fatura financiare e dëmeve nga tërmeti mund të arrijë deri në 1 miliard euro. Nga Italia, kryeministri Edi Rama tha se donacionet ndërkombëtare nuk do të mjaftojnë për të mbuluar koston e dëmeve dhe se qeveria po përgatit masa të guximshme financiare. Mirëmbrëma, unë e Marlin Disa, ndër të tjera gjatë ditarit do të ndiqni. Zbardhen pyetjet që presidenti Meta i drejtoi Komisionit Venecias lidhur me procedurën e përzgjedhjes së anëtarëve të gjykatës kushtetuese. Në arsyetimin paraprak Meta evidenton shkeljet e kuvendit dhe të Këshillit të Emërimeve në drejtësi. Autoritetet kineze izoluan 3 qytete në përpjekje për të parandaluar përhapjen e virusit të ri që ka shkaktuar 17 viktima. Fluturimet dhe shërbimet e transportit publik ndërkohë janë pezulluar. Pas një edicioni si protagonist me përfaqësuesen Kuqezi Odise, Roshi zbulon objektivat e tij për të ardhmen të luajë në Kupën e Botës me kombëtaren, si dhe transferimin e tij në Spanjë në La Liga. Prokuroria e posaçme nisi hetimet për kryebashkiakun e Bulqizës Leftera Alla pas publikimit të një videoje ku pretendohet se ai po konsumonte lëndë narkotike. Hetimet e prokurorisë posaçme për Allën do të zhvillohen për veprën penale të mbajtjes së substancave narkotike që parashikohet nga neni 283.b e kodit penal dhe që dënohet me 3 deri në 7 vite burg. Leftera Alla i është drejtuar prokurorisë posaçme këtë pasdite me pretendimin se videoja është montazh, ndërsa pas daljes nga prokuroria, avokati i tij nuk dha sqarime për ngjarjen. Në lidhje të drejtë për drejtë nga godina e prokurorisë posaçme është kolegu ynë gazetari Armand Bajrami, i cili ka ndjekur pretendimet e kryebashkiakut Bulqizës Leftera Alla që ju drejtua prokurorisë posaçme këtë pasdite, siç ndoqëm dhe nëpërmjet këtyre pamjeve. Armand, mirëmbrëma, përshëndes. Atëherë, një sqarim, Leftera Alla bëri pra denoncim në prokurorinë e posaçme apo u thirr aty për të dhënë sqarime? Në fakt, Arlin, pas publikimit të videos ku dyshohet se Leftera Alla, kryebashkiaku i Bulqizës, është duke konsumuar lëndë narkotike të llojit kokainë, prokuroria e posaçme antikorrupsion nisi një hetim dhe gjatë ditës sotme ftesës saj për dhënë deklarime ju përgjigj pozitivisht kryebashkiaku i Bulqizës, i cili u shfaq këtu pranë ambienteve të SPAK pas përfundimin faktorari zyrtar rreth orës 17:15 minuta dhe qëndroi përballë prokurorit Enet Nakuçi për 1 orë e gjysmë, duke dhënë shpjegime në lidhje me dyshimet e ngritura në videon e transmetuar në media dhe deklarime që ka dhënë në prani të avokatit të tij. Ai ishte i kursyer në fakt në dalje nga godina e SPAK, nuk pranoi të jepte komente për mediat, ndërkohë që avokati vetëm konfirmoi shkurtimisht qëndrimin mohues në fakt që ka shfaqur kryebashkiaku Alla gjatë këtyre 48 orëve të fundit përmes qëndrimit të tij në rrjetet sociale, se videoja e transmetuar është e montuar dhe po ashtu kundërshtuar akuzën dyshimet që kanë ngritur prokuroria SPAK kundër tij. Më herët mandin prokurori është marrë në pyetje edhe gazetari Artan Hoxha, apo jo, përse u thirr ai nga grupi hetimor? Pikërisht për të njëjtin hetim të nisur nga SPAK është paraqitur pranë prokurorisë sot
edhe gazetari Artan Hoxha, gazetari investigativ, i cili bëri edhe publikimin e videos në fjalë. Zoti Hoxha qëndroi për gati 2 orë në zyrën e prokurorit e Ned Nakuqi, prokurori i cili po zhvillon veprimet hetimore në lidhje me këtë procedim penal, dhe në dalje zoti Hoxha sqaroi për kolegët gazetar faktin që kishte vënë në dispozicion të prokurorisë materialin filmik që ai dispononte, dhe po ashtu se kishte dhënë të gjitha shpjegimet që i kishin kërkuar nga ana e prokurorit Nakuqi. Por për diçka më të zgjeruar në lidhje me se çfarë tha zoti Hoxha, ju ftoj të ndjekim prononcimin e tij. Më thirrën në cilësinë e personit që kam transmetuar materialin. Unë dhash informacion në lidhje me atë që di unë dhe çfarë kam transmetuar, dhe mbi hollësi dhe detaje në lidhje me videon që kam transmetuar. Sigurisht për çdo pyetje që patën prokurorët, unë kam dhënë përgjigjen time. Sigurisht u vura në dieni pamjet, pra i vura në dispozicion pamjet, e kuptoj linjën e propagandës që po mundohet personat që janë në vendin e akuzë dhe që kanë përgjegjësi morale, minimalisht, që kanë vendosur drejtues të tillë lokal në një palë zgjidhje pa kundërshtar, dhe po mundohen që ta politizojnë. Kjo nuk është një çështje politike, qarta si fare. Mandi, ti ke biseduar gjatë ditës edhe me jurist në lidhje me këtë çështje. Si e shohin ata nismën e SPAK për të nisur hetimet pas publikimit të kësaj videoje? Arlind, kam kontaktuar me disa të tillë në fakt ditën e sotme, por dua të theksoj fillimisht që vetë SPAK e ka nisur këtë hetim kryesisht duke bazuar vetëm në materialin filmik të publikuar në media, por me juristët cilët kam kontaktuar ditën e sotme, ata e shikojnë të vështirë provimin e veprës penale nga ana e prokurorisë, kjo për faktin se kemi të bëjmë të paktën deri në këtë momente vetëm me një material filmik në cilin është e pamundur të provohet sasia e lëndës narkotike që gjendet në atë ambient që shfaqet në video, dhe po ashtu është e vështirë edhe të provohet nëse kemi të bëjmë apo jo me lëndë narkotike të llojit kokain. Por këto detyra tashmë mbetin për të zgjidhur nga prokurorët apo për të parë veprimet hetimore në vijim, por gjithsesi mbi një qëndrim të disa prej juristëve ju ftoj të ndjekim materialin vijim. Aty nuk ka vepër penale për arsye se mungojnë provat. Mungon lënda narkotike, mungon sasia lëndës narkotike, dhe s'ke si e vërteton. Kjo është një indicje për të bërë prokuria një hetim të mos gjatë kontrollit që mund të bëj befasim, mund të gjen lëndë narkotike, po direkt nuk ka. Nuk mungojnë provat. As një provë materiale nuk ka që për ta vënë para përgjegjësisë penale këtë. Ligji e parashikon në mbajtja përdorimi një tjetër, po nuk e dha sasin. Si do parashikon sasin? Nuk e ke, asgjë. Kjo është një filmim, një video që ka filmuar dyqani dhe është përdor. Është me sa shofe sakt, pastaj i takon organit akuzës, shofe që është ky personi se duhet marrë parasysh dy palë pretendimi. Video dhe pretendimi palës që akuzohet për të. Për mendimin tim nuk ka vepër penale, ka vetëm moralisht. Shtradigjor, unë nuk mendoj sepse si mund të niset një procedim edhe aq më tepër për një personazh publik i votuar nga një komunitet, të filloj një procedim penal në bazë të indicës si mund të ketë nga kjo video. Për mendimin tim, shtrat ligjor nuk ka. Prokuroria nuk do të filloj fare hap procedimin. Nuk do të filloj fare. Nuk ekziston. Në asnjë rast, për mendimin tim duhet treguar shumë e kujdesshme dhe për hapjen e këtyre, sepse nuk mund të jetë gjithmonë organi i akuzës nën presion të një komuniteti qoftë edhe social virtual, të filloj procedimin për një personazh pa i faktuar mirë të gjithë situatën. Kjo ishte situata sa i takon organeve të hetimit dhe të atyre drejtësisë në lidhje me çështjen që të paktën prej 24 orësh prek Lefter Allën. Siç e shihni në ekran, kam komunikim të drejtë për drejtë edhe Marcela Karapançon për të vijuar për të njëjtën temë sa i takon aspektit politik të kësaj çështjeje dhe të ngjashmeve të tjera. Marcela, mirëmbrëma, të përshëndes. Atëherë Lefter Alla nuk është kryebashkiaku i parë socialist i zgjedhur në 30 qershor dhe i përfshirë në skandale që kanë qenë kryefjalë debatit publik në muajt e fundit. Sa mund të përmendim nga rastet problematike të kryebashkiakëve socialistë të zgjedhur në 30 qershor, Marcela?
Nëse shkojmë në gushtin e vitit të kaluar, duket se Valdrin Pjetri i Shkodrës ka qenë ai i cili ka hapur sipari në Arlind të kryebashkiakëve problematik dhe që kanë sjell pas zgjedhjes së 3 qershorit edhe skandalet me vete. Valdrin Pjetri ishte kryetari i bashkisë i cili në fakt nuk ul për asnjë ditë në karrigen e kryebashkiakut në Shkodër, ndërkohë që kjo bashki kaq e madhe në vend u la pa kryetar, ka pasur një dënim të tij në Itali të pa deklaruar në formularin e dekriminalizimit, çka solli dhe dorëheqjen e socialistit ende pa gëzuar karrigen e kryebashkiakut. Mëtej ka pasur tjetër akuzë që ka ardhur nga Partia Demokratike, bëhet fjalë për Agim Kajmakun, i cili gjithashtu duket se ka pasur probleme me formularin e dekriminalizimit. Edhe kjo çështje është në hetim, ndërkohë që kryebashkiaku Vorës gjendet ende në kërkim. Nuk mjafton kaq lista e socialistëve pasi radhës që sigurisht ka pasur një indicje edhe nga Partia Demokratike që nuk ka ndalur akuzat për kryebashkiakët e majt lidhet me Mark Babanin e Vau të Dejes. Ky rast është në hetim dhe organet ligjzbatuese janë duke bërë verifikimet e rastit. Ndërkohë që kemi pasur edhe rastin e Qerim Ismailajt së fundmi, kryebashkiaku i Mallakastrës gjithashtu duket se ka pasur probleme me formularin e dekriminalizimit. Por nuk janë vetëm këto raste të cilat prekin drejt për drejt këtë ligj kaq të rëndësishëm siç është deklarimi në formularin e dekriminalizimit, pasi në radhët e socialistëve Arlind ka pasur edhe skandale të tjera. 31 dhjetori 2019 mund themi se nuk është mbyllur në mënyrën më të mirë të mundshme për Fatos Tushen, kryebashkiakun e Lushnjës, i cili që në orët e para të mëngjesit teksa shkonte në zyrën e tij është përballur me një granat të hedhur nga ish shoferi i tij, çka sjell një tjetër skandal në radhët e kryetarëve të bashkive të zgjedhura nga socialistët më 30 qershor. Pak më herët, në 10 tetor, ka qenë kryetari i bashkisë së Vlorës, Dritan Leli, i cili ka denoncuar djegjen e automjetit të tij. Ka qenë edhe kjo një ngjarje në hetim nga organet hetuese, ndërkohë që nuk janë zbardhur ende detaje përse ka ndodhur një zjarrvënie nëse ka qenë e qëllimshme në automjetin e kryebashkiakut të Vlorës. Duket se socialistët, së bashku përfshir këtu edhe rastin e Allës së fundmit, kanë një numër goxha të shtrirë të problemeve dhe skandaleve që kanë prodhuar me kryebashkiakët e rinj të dalë nga zgjedhjet 30 qershorit, që duhet të themi që në më shumtën e rasteve kanë qenë pa një kandidat përballë. Hetimeve të prokurorisë ka patur një qëndrim zyrtar dhe të qartë nga Partia Socialiste për rastin e Lefter Allës, apo socialistët deri më tani besojnë versionit kryebashkiakut Bulqizës se e gjitha e ka origjinën në një videomontazh? Jo, Arlind, nuk ka pasur deri më tani as një version zyrtar nga Selia Roz apo vetë kryesocialisti Edi Rama nuk ka mbajtur një qëndrim për sa i përket rastit të Allës, por ajo çfarë neve në fakt kemi bërë, jemi interesuar pranë Partisë Socialiste, pranë eksponentëve të rëndësishëm të saj dhe të paktën deri më tani versioni që na është treguar është pritja që socialistët po bëjnë nga organet e drejtësisë, pasi të bëhet verifikimi, hetimi i gjithë videos që vetë kryebashkiaku Alla e quan një video montazh, të vërtetohet nëse është bërë në kohën kur ai ka qenë i kandiduar për kryetar bashkie, ndërkohë që të gjitha këto detaje kanë edhe një paspërgjigje, pavarësisht se flasim për një version jo zyrtar. Basilika Hysi ka qenë sot në studion e Ditarit dhe ka thënë se pavarësisht gjithë shkaje që mund të ndodhë në fund dhe që mund të përcjell ky proces, socialistët e kanë treguar se i tregojnë derën, do që shkel parimet dhe ligjin. Ndaj, do të ndikim tani një përmbledhje të reagimeve që kanë ardhur pikërisht për rastin Alla. Lefter Alla shpjegon se përse e quan montazh videon e publikuar ku pretendohet se ai shfaqet duke konsumuar lëndë narkotike. Jo rastësisht e lidh ekzistencën e saj me një periudhë kohore përpara se të merrte detyrën e kryebashkiakut. Dua të sqaroj se ekzistenca e një videomontazhi më është bërë me dije prej rreth një viti, por gjithmonë kam besuar dhe besoj se duhet të jetë drejtësia ajo që ta hetoj dhe ta zbardh. Jemi të ndërgjegjshëm që duhet të punojmë. Akuzat për shpërndarjen e atij që e quan videomontazh ja faturon Selis Blu, që nga ana e saj vijoi t'i kërkojë kryeministrit shkarkimin e Allës. Bashkiaku i legjitimi Bulqizës duhet ishte shkarkuar sot nga Edi Rama. Drejtësia duhet kishte vepruar duke nisur ndaj tij ndjekjen penale të paktën për mos kallëzim krimi, pasi është faktuar se kryetari i bashkisë bashkëpunon me individ apo grupe që tregtojnë kokainë. Zyrtarët e lartë të PS-së thanë dy CNN se janë në pritje televizjes së organeve të drejtësisë për rastin në fjalë. Partia Socialiste do të presë qëndrimin e organeve të drejtësisë. Hetimi duhet të provojë vërtetësinë e videos, të saktësojë se për kë person bëhet fjalë
Si dhe kur është bërë ajo, nëse përkon ose jo me marrjen e detyrës nga ana e kryebashkiakut. E në rast se përgjegjësia e Lefterallës provohet, socialistët e kanë edhe në këtë rast përgjigjen gati. Partia Socialiste ka treguar që shkarkon dhe reagon. Përgjegjësia është individuale. Por në rast se gabojnë, patjetër që e kanë në vendin jashtë Partisë Socialiste. Marcela Karapançon, të falenderoj për këtë bisedë dhe këtë pasqyrë gjatë ditarit. Shqipëria shënoi përkeqësim në perceptimin për korrupsionin. Në raportin vjetor të Transparency International, Shqipëria renditet në vend të 106, duke rënë më 7 vende në krahasim me një vit më parë. Shqipëria pëson në rënje me 7 vende në indeksin e perceptimit të korrupsionit për vitin 2019, i cili vlerëson se mbi 2/3 e vendeve janë në stagnacion ose kanë shënuar hapa prapa në përpjekjet antikorrupsion. Në një shkallë vlerësimi nga 0 deri në 100 pikë, ku 0 tregon për një vend shumë të korruptuar, Shqipëria ka 35 pikë dhe renditet në vendin e 106 mes 180 shteteve të listuara. Ky rezultat sugjeron se vendi ynë ka shënuar përkeqësim në luftën kundër korrupsionit. Sa i përket rajonit, në të njëjtin nivel me Shqipërinë është vetëm Maqedonia e Veriut, ndërsa vendet e tjera pozicionohen më mirë. Raporti Transparency International ndalet kryesisht te Kosova, e cila këtë vit renditet në vendin e 101 me 36 pikë. Kosova po kalon përmes një ndryshimi të pushtetit parlamentar që mund të ofrojë një mundësi për ndryshime. Pas disa vitesh që ka kritikuar qeverinë dhe bashkësinë ndërkombëtare për mos adresim të korrupsionit, lëvizja vetvendosje e cila në zgjedhjet e fundit fitoi shumicën e vendeve parlamentare, ka shansin të dëshmojë angazhimin e saj në luftën kundër korrupsionit. Në aspektin global, raporti tregon se 4 vende të G7-s apo grupit të vendeve më të industrializuara, Kanadaja, Franca, Britania e Madhe dhe Shtetet e Bashkuara, kanë treguar performancën më të keqe në luftën kundër korrupsionit, krahasuar me vitin e kaluar. Rezultatin më të mirë në luftën kundër korrupsionit e kanë shënuar Danimarka, Zelanda e Re dhe Finlanda, ndërsa në fund të listës janë Somalia, Sudani Jugor dhe Siria. Mirë, do të mbetemi tek e njëjta temë, do të flasim më shumë në lidhje me raportin e fundit të Transparency International. Gazetari Angelo Aruni do të na tregojë se si ka ndryshuar ndër vite perceptimi i korrupsionit nga publiku. Angelo, të përshëndes. Atëherë sot pozicionohemi në vendin e 106 në këtë raport nga 180 shtete, po si ka qenë dinamika e këtij treguesi? Mirëmbrëma Arlind, faktikisht të dhënat e Transparency International tregojnë se kemi një përkeqësim të paktën të perceptimit korrupsionit në sytë e publikut, tek administrata publike, tek shërbimet që merr përmes qeverisë, sipërmes renditjes, e cila bëhet në raport me 180 shtete, por po ashtu edhe përmes pikëve, të cilat vijnë nga një metodologji e gjatë, cilën do ta sqarojmë më vonë. Aktualisht këtu në këtë grafik ne kemi paraqitur se si ka lëvizur Shqipëria në këtë renditje. Duke nisur që nga viti 2002 kur ka nisur edhe vlerësimi Transparency International për Shqipërinë dhe deri në vitin aktual. Shohim që nga 2002 deri në 2005, kur ka qenë qeveria Nano, ka pasur një rritje të perceptimit të korrupsionit në sytë e publikut shqiptar, ndërkohë diçka që është ulur me mandatin e parë të qeverisë Berisha. Më pas erdhi dhe koalicioni me Lëvizjen Socialiste për integrim në mandatin e dytë të qeverisës, që pati sërish një rritje të ndjeshme të perceptimit të korrupsionit. Dhe më pas sërish në kësaj radhe në koalicionin Rama-Meta ka pasur një rënje të korrupsionit, i cili tani duket se ka ardhur duke u rritur sërish në rritje të madhe pas vitit 2013. Aktualisht në këtë pozicion, Angelo, i ngjashëm me cilat shtete është perceptimi i nivelit të korrupsionit publik? Po, kujtojmë edhe herë që jemi në vendin e 106, Shqipëria renditet me vende si Algjeria, Brazili, Bregu i Fildisht, Egjipti, Maqedonia e Veriut, apo edhe Mongolia. Kujtojmë që janë vende të cilat janë vende në zhvillim, pra nuk kemi rënë në rangun e vendeve të botës të tretë, as për nga zhvillimi ekonomik, po as për nga zhvillimi i demokracisë në këto vende. Megjithatë, disa prej këtyre vendeve kanë lider që spikasin si Jair Bolsonaro në Brazil, apo Abdel Fattah el-Sisi në Egjipt, të cilët janë lider të cilët vijnë nga backgrounde të ndryshme, profile ushtarake dhe që në disa raste edhe kanë ushtruar pushtetin e tyre për një kohë të gjatë. Po, sa i takon vendeve të Ballkanit, Angelo, si krahasohet Shqipëria?
Po, në fakt, të paktën për sa kohë që nuk kanë dyshuar metodologjia që Transparency International publikon të njëjtën, që nga 2012 edhe në vazhdim, Shqipëria ka qenë gjithmonë një ndër vendet e fundit në Ballkan për sa i përket perceptimit të publikut sa i takon korrupsionit. Kemi pasur një përmirësim të ndjeshëm në vitin 2016 kur dolëm të tretët së bashku me Bosnjë e Hercegovinën, por sërish vitet e fundit kemi një rënje dhe nuk është më shumë një ndoshta rëndimi i situatës korrupsionit në Shqipëri se sa një përmirësim, një parakalim, duhet thënë, i shteteve të Ballkanit perëndimor kundrejt nesh. Ku bazohen të dhënat që jep Transparency International për të hartuar këtë renditje finale? Po në fakt ndryshe nga indekset e tjera, të cilat kryesisht bazohen tek anketat apo tek një metodologji e tyre, kësaj radhe Transparency International zgjedh të marrë në konsiderat 13 raporte të ndryshme që bëhen si për funksionimin e demokracisë, funksionimin e qeverisë, funksionet që marrin edhe shërbimet që marrin nga administrata publike. Një vend i cili të klasifikohet në këtë renditje duhet të ketë të paktën 3 prej këtyre raporteve. Shqipëria në këtë rast ka 8, është një prej vendeve që ka më shumë raporte të cilat e marrin në analizë. Të gjitha këto raporte futen në sistemin e Transparency International, pikëzohen dhe mesatari e tyre del edhe vlerësimi që na pozicionon edhe një herë në vendin 106. Falenderoj për këto shpjegime dhe këto detaje. Ishim me kolegun tonë Angelo Aruni. Presidenti Ilir Meta i është drejtuar me një letër prej 46 faqesh Komisionit të Venecias, ku kërkon opinionin e ekspertëve nëse ishte apo jo në shkelje kuvendi i Shqipërisë me procesin e ndjekur me emërimin e 2 anëtarëve të gjykatës kushtetuese. Meta paralajmëron komisionin se majoranca po tenton ta përdorë këtë institucion për procesin e nisur për shkarkimin e presidentit. Presidenti Meta i është drejtuar me një letër prej 46 faqesh Komisionit të Venecias, ku kërkon opinionin e ekspertëve nëse ishte apo jo në shkelje kuvendi i Shqipërisë me procesin e ndjekur në emërimin e 2 anëtarëve të gjykatës kushtetuese. Kreu i shtetit kërkon mendimin e Venecias, veçanërisht sa i përket renditjes së kandidatëve dhe radhës së ndjekur mes institucionit të tij dhe kuvendit. A përbën shkelje kushtetuese përjashtimi nga lista dhe mos përfshirja e zonjës Sarta Vorpsi nga kuvendi në votimin e vakancës së 2 dhe të 4 në seancën plenare të datës 11 nëntor 2019? Sa e pajtueshme është me konceptin e gjykatës së caktuar me ligj, zgjedhja nga kuvendi e 2 gjyqtarëve në kundërshtim me procedurën kushtetuese. Për te pyetjeve të tij për ekspertët, Meta u flet atyre edhe mbi opinionin që për të njëjtën çështje u ka kërkuar kuvendi i Shqipërisë, duke e paralajmëruar komisionin se majoranca po tenton ta përdorë në procesin e nisur për shkarkimin e presidentit. Qëllimi i pafshehur i kuvendit është të tentojë sërish mbulimin e vendimit për shkarkimin e presidentit në siglën e Komisionit të Venecias. Institucioni i Presidentit të Republikës është njohur lidhur me kërkesën që kryetari i Kuvendit të Shqipërisë i ka përcjell Komisionit të Venecias, ku konstatohet parashtrimi një anshëm i fakteve dhe rrethanave nga kuvendi. E gjithë kjo bëhet në keqbesim me qëllimin për të shtyrë Komisionin e Venecias në nxjerrjen e konkluzioneve jo të drejta që më pas të keqpërdoren politikisht nga majoranca. Në 38 pyetjet për Komisionin e Venecias, Meta ndalet në veprimtarinë që ka ndjekur Këshilli i Emërimeve në Drejtësi, të cilin akuzon për shkelje dhe ngre pikpyetje nëse legitimiteti i këtij institucioni është cënuar apo jo. Nuk mungojnë as pyetje që nuk lidhen me jurisprudencën, si në rastin kur presidenti pyet nëse i shërben uljes apo rritjes së tensioneve politike, ngritja e një komisioni hetimor për shkarkimin e tij. Një mision faktëmbledhës nga Komisioni i Venecias do të jetë në Tiranë në 13 e 14 shkurt, ndërsa konkluzionet pritet të publikohen në mars. Presidenti majoranca vazhdoi vrapin me paketën antishpifje duke rrëzuar edhe dekretin e dytë presidentit Meta që kërkonte rishikimin e ligjit për mediat audiovizive, duke cilësuar atë në shkelje të kushtetutës. Socialistët injoruan thirrjet për të pritur opinionin e Komisionit Venecias, duke folur për afate ligjore që duhen respektuar. As dërgimi nga Këshilli i Europës në Komisionin e Venecias nuk bindi majorancën të rishikonte ligjin për mediat audiovizive, pjesë e paketës antishpifje. Dekreti i presidentit, i cili kërkonte rishqyrtimin e ligjit me arsyetimin se shkel kushtetutën dhe cënon median e lirë, u rrëzua në Komisionin e Medias. Atëherë, dekreti i presidentit rrëzohet. Më kot shkoi thirrja e presidencës për të rihapur konsultimet publike në pritje të një opinioni nga Venecia. Ka një kërkesë në Komisionin e Venecias për të marrë një opinion mbi këtë ligj. Dhe këtë kërkon presidenti hapni mundësinë për ta rikonsultuar gjithësisht ligjin, dhe ndërkohë vjen dhe opinionet
që ndoshta do të përfshihet në seancën plenare të këtij komisioni në muajin mars. Por përfaqësuesit e mazhorancës gjetën tek afatet ligjore argumentin për të mos shpritur Venecian, e megjithatë duke siguruar se rekomandimet e saj do të reflektohen në një moment të dytë. Në fund fare, konkluzioni i presidentit është hapni dhe jep diskutimin publik. Prisni Komisionin e Venecias, po afatit ditor që kemi ne me kushtetut për të votuar për dekretin, si çfarë bëjmë? Të dalim jashtë rendit kushtetues shqiptar? Sepse mund të krijojmë precedentin. Nëse Komisioni i Venecias do të sjellë ndonjë rekomandim të cilët do duhet ta reflektojnë, padyshim do ta përmirësojnë në rrugës. Ligji për autoritetin e mediave audiovizive është kundërshtuar fort nga gazetarët pas miratimit të tij përfaqësuesi i OSBE-s për lirinë e medias, pasi do i kërkonte qeverisë të rishikonte masën e gjobave për mediat online. Do t'i kërkojmë qeverisë hartimin e një akti nënligjor për paketën antishpifje që gjobat ndaj mediave që shkelin ligjin të jenë proporcionale, sepse në rishikimet e bëra nuk janë përmbushur kriteret që ka vendosur OSBE. Ndërsa Asambleja e Këshillit të Evropës kërkoi mendim nga Komisioni i Venecias, pasi disa prej rekomandimeve të saj ishin injoruar gjatë fazës së diskutimeve parlamentare mbi draftet e paketës antishpifje. Lulzim Basha përshëndeti vendimin e Këshillit të Evropës për të çuar paketën antishpifje në Komisionin e Venecias. Ky akt provon se dy projekt ligjet e kësaj pakete cënojnë drejt për drejt të drejtën e fjalës dhe të drejtën e informimit, duke dëmtuar rënd lirinë e mediave në Shqipëri, shkruan Basha në rrjetet sociale. Ai e quajti të turpshme që Komisioni Veprimtarisë Prodhuese rrëzoi dekretin e presidentit pa reflektuar mbi vërejtjet shumëpalçe. Basha risjell në vëmendje edhe qëndrimin e Komisionit Evropian, sipas të cilit mos reflektimi për këtë paket dëmton procesin e integrimit evropian. Ardhja e diplomatëve amerikanë shoqërohet gjithmonë me pritshmëri në Tiranë. Nuk bën përjashtim as Jurikim, me cila mbriti dje në Shqipëri. Gati në unison, drejtësia konsiderohet sfida e saj, por aty CNN foli me analistët Roland Qafoku dhe Alfred Lela, edhe sa i përket ndikimit të ambasadorëve të Shteteve të Bashkuara të Amerikës në marrëdhëniet mes dy vendeve. Në gati 100 vjet marrëdhënie, politika shqiptare ka pasur përplasjet e saj me Washingtonin, por Shtetet e Bashkuara vijojnë ta gëzojnë statusin e aleatit strategjik, pavarësisht akuzave të lëshuara hera herës ndaj përfaqësuesve të saj në Tiranë. Futje hundesh apo ndim? Nëse ne sot kemi ekzistencën e shtetit shqiptar, ne kemi me mbështetjen e Shtetit Bashkuara të Amerikës. Ne sot mund të fantazojmë, mund të bëjmë poezi nga më ndryshmet dhe themi që Shtetet Bashkuara të Amerikës ndërhyr në punët e brendshme të Shqipërisë. Kjo është për të qeshur për të qarë. Ka qenë një domosdoshmëri prania e tyre dhe ndërhyrja e tyre, edhe pse dikush ose ndoshta shumë kush i kanë parë këto ndërhyrje si po themi cënim të sovranitetit, me të padrejtë sipas meje. E fundit në radhën e ambasadorëve amerikanë të akredituar në Tiranë është Jurikim, e 20 që prej vendosjes së marrëdhënieve diplomatike. Pritshmëritë ndaj saj duket se janë të larta. Qafoku e Lela janë në një mendje me sfidën e parë që diplomati amerikane do të ketë në Tiranë. Përfundimi i reformës në drejtësi ose mbajtja e syrit vëzhgues, e fokusit mbi këtë njollë drite që ajo të mos hiezohet. Zbatimin në praktik dhe rezultatet e para të reformës së drejtësisë. Unë për veten time personalisht mbështes dhe jam besim plot që ajo këtë bastin e madh të reformës së drejtësisë ajo ka për të fituar. Por jo çdo gjë është në dorën e amerikanëve. Lajmi i rënies së Shqipërisë në perceptimin e korrupsionit është një nga ata shembuj sipas analistëve, ku qeveria duhet të jetë aktori kryesor. Mendoj se duhet të heqim dorë nga iluzioni se ambasadorët amerikanë do na i zgjidhin gjithë këto gjëra. Nuk do të jetë kështu, por pak një mekanizëm kontrolli plus duke ditur se na mungojnë shumë mekanizme kontrolli të brendshëm. Ambasadorja Jurikim nuk do jetë kryeministre e Shqipërisë, ajo do jetë ambasadore e Shtetit Bashkuar të Amerikës në Shqipëri dhe do mbështes reformën në drejtësi. Lufta ndaj korrupsionit nuk bëhet vetëm me spakun dhe me prokurorinë dhe me gjykatat. Bëhet edhe nga qeveria, bëhet nga institucionet ligjzbatuese. Po ajo nuk do marrë, do dënoj njerëz, se kjo është për të qeshur pastaj.
Fatura e dëmeve të tërmetit mund të arrijë në 1 miliard euro. Shifrën e ka bërë të ditur kryeministri Edi Rama, i cili ka deklaruar se fondet që do të mblidhen në konferencën e donatorëve nuk do të jenë të mjaftueshme për rindërtimin. Ai ka paralajmëruar masa të reja shtesë për të mbuluar kostot. Gati 2 muaj pas tërmetit të 26 nëntori, qeveria ka një faturë financiare të dëmeve që pritet të arrijë në 1 miliard euro. Shifrën e ka bërë të ditur vetë kryeministri Edi Rama gjatë një vizite në Itali në kuadër të organizimit të konferencës së donatorëve. Shifra përfundimtare nuk ka dalë ende, por të dhënat e konsiderueshme që janë mbledhur deri tani na japin një shumë që në fund do të rrotullohet rreth 1 miliardit euro, pak më shumë, pak më pak. Teksa shprehur se donacionet e huaja nuk do të mjaftojnë për rindërtimin, Rama ka paralajmëruar masa të reja shtesë për të mbuluar faturën e dëmeve. E kemi shumë të qartë që për të përmbushur të gjithë nevojën e jashtëzakonshme nuk do të mjaftojë. Por ama jemi të mirë përgatitur për të vijuar pas konferencës edhe me disa veprime të tjera kurajoze në aspektin financiar, duke përfituar nga qëndrueshmëria e lartë makroekonomike që kemi garantuar në këto vite reformash. Ndërsa nuk ka saktësuar se cilat janë masat e guximshme që do të ndërmarrë ekzekutivi, Rama shprehur se ndërhyrjet nuk do të prekin projektet zhvillimore të planifikuara. Ndërkohë, fondi për bonusin e qerave për familjet e prekura nga tërmeti ka shkuar në 2.6 miliard lek. Qeraja nuk filloi me një herë në dhjetor. Pra kemi pasur shumë pak kërkesa. Normalisht dhjetori kishte situatën e strehimit për hotele dhe ne mund ta përmend, kemi shpenzuar 270 milion lek vetëm në dhjetor për pagesën e hoteleve, pra që qëndruan qytetarët dhe u trajtuan atje. Për vitin 2020, kërkesat që ne kemi deri tani për bonusin e qeras janë 2.6 miliard lek. Dhe vazhdojnë e na vinë azhornohen vendimet e këshillave të këtyre bashkive të cilat janë ndikuar nga situata e tërmetit. Qeveria shqiptare nuk tërhiqet nga vendimi për prishjen e teatrit kombëtar. Pas qëndrimit e Europa Nostra, institucionit më të lartë evropian për trashëgiminë kulturore, Veliaj u shpreh i vendosur për ta shembur teatrin sapo parlamentit miratoi kontratën e re. Qëndrimi e Europa Nostra në mbrojtje të teatrit kombëtar nuk e ka trequr qeverinë shqiptare nga vendimi për prishje. 3 ditë pas letrave që institucioni më i lartë evropian në mbrojtje të trashëgimisë kulturore u dërgoi aktorëve politik të vendit, Erion Veliaj përgjigjet publikisht. Shembja do të bëhet këtë vit, pasi parlamenti të miratoi kontratën e re. Jam shumë i vendosur që të vazhdojmë me teatrin e ri, për gjithë ata që thonë kur do prishet. Kjo nuk është me qef, kjo është sa po të kenë mbaruar gjithë procedurat, sa po të ketë shkuar në parlament kontrata e re, të jepet leja për teatrin e ri, dhe ne do të kemi teatrin më të bukur në rajon, edhe besoj në të gjithë Europën juglindore, e meriton Tirana që në 100 vitet e ardhshme të mos shkojnë teatr me batanie edhe të rrethohet nga mbetjet e Kashtës edhe të shkrepseve të Milanos fashiste. Gjatë çeljes së konkursit për projektin e Bashkisë së Re në zgjatimin e bulevardit, Veliaj ka përsëritur se shëmbja e godinës së teatrit nuk do të bëhet natën dhe se aktorët protestues do të lajmërohen më herët. Për mu rrini sa doni, por nuk dua bëj papritur, do ju lajmërojmë ditën që do fillojë ndërtimi i teatrit të ri, edhe në finale gjithë do mundohemi që të harrojmë kush ishte kundra. Europa Nostra e vënë në lëvizje nga Aleanca për mbrojtjen e teatrit e ka shpallur godinën, një nga 7 objektet më të rrezikuara të trashëgimisë kulturore në Europë. Pas qëndrimit të kryebashkiakut të Tiranës, institucioni evropian i kulturës pritet të kërkojë ndërhyrjen e aktorëve të tjerë europian për të shpëtuar nga shëmbja teatrin kombëtar. Nga 1 janari i këtij viti, qytetarët e Bashkisë së Vlorës do e paguajnë 50% më shtrenjtë çmimin e ujit të pijshëm. Enti rregullatori i ujit ka miratuar rritjen e çmimit me 15 lek për metër kub. Me propozim të Këshillit Bashkiak të Vlorës, enti rregullatori i ujit të pijshëm ka miratuar rritjen me 50% të çmimit për ujin e pijshëm në territorin e Bashkisë Vlorë. Nga 30 lek për metër kub që ka qenë çmimi, nga janari qytetarët e Vlorës do të paguajnë 1 metër kub ujë me 45 lek, ndërsa biznesi nga 80 lek për metër kub
do të paguajë 100 lekë për metër kub ujë. Kjo rritje është justifikuar me faktin se është rritur me 60% çmimi i energjisë elektrike dhe vështirësitë ekonomike në të cilat ndodhet kompania e ujësjelljes kanalizimeve Vlorë, e cila ka mbledhur më pak arkëtime pas vendosjes së matësave. Kjo rritje ka shkaktuar reagim tek qytetarët e Vlorës, të cilët shprehen se tarifa është e lartë, ndërsa shërbimi i furnizimit me ujë lë shumë për të dëshiruar. Pa drejt, se pimi ujë qelbu. Pa drejt. Po që të bëjmë e pa drejtës, ujtë e pisëm është rritur, dritat po gjithashtu, taksa, gjelbërim, ndriçim, klera, që neve nuk i disponojmë në fshat fare. Ujtë është në vend, vetëm çmimi është shumë i lartë. Të ndenjuar jemi për këtë, po ku do ta kërkojmë? Shumë keq. Na morëm në qafë, ne pensionistët. Për zotin, unë njërë do e presë, mbaroj filmi. Nuk e paguaj më sepse se argjoj. Nuk e argjoj, në berë njërës më vjen fare. Kam qënë me vite pa uj fare. E pa justifikueshme për këta. Jo për neve, se ne duham ujë, s'kemi ujë 24 orë. Ta kemi 24 orë, byrëm. Mba masa të argjoj, po jo kështu. Ndërkohë kërkesat e ndërmarrjes së ujësjellësit dhe bashkisë kanë qenë që çmimi i ujit të rritej me më shumë se 100%, duke kërkuar në 70 lekë për metër kub ujë, por kjo shifër nuk është pranuar nga enti rregullatori i ujit. Kushtet jo të mira të transportit kanë detyruar rreth 70 nxënës dhe mësues të Darzezës në Fier që ta bojkotojnë mësimin. Ata detyrohen të udhtojnë në shkollën e fshatit Topoj, pasi shkolla e Darzezës rezultoi e dëmtuar pas tërmetit të 26 nëntorit. Nxënës dhe mësues të Darzezës në rrethin e Fierit kanë bojkotuar mësimin mëngjesin e kësaj të njëjte, në shenjë proteste ndaj kushteve jo të mira të transportit të tyre. Në 2 dhjetor, Drejtoria Arsimore e Fierit vendosi mbylljen e shkollës 9 vjeçare të Darzezës, për arsye që kishin të bënin me sigurinë e godinës, e cila kishte pësuar dëmtime nga tërmeti 26 nëntorit. Për këtë arsye, nxënësit u transferuan në shkollën 9 vjeçare në Topoj, por ato ankohen se mjetet e transportit që janë vënë në dispozicion janë jashtë kushteve teknike. Nxënësit shprehen se kanë ftohtë teksa udhtojnë me autobus, shqetësim të cilin e kanë ngritur dhe prindrit dhe mësuesit. Ata i bëjnë apel institucioneve lokale, jo vetëm për ndryshimin e kushteve të transportit, por edhe nisin sa më shpejt të riparimeve të shkollës 9 vjeçare të Darzezës. Sipas tyre, transferimi i nxënësve në shkollën e fshatit Topoj ka sjellë mjaft shqetësime për ta, si dhe ka ndikuar edhe në uljen e rendimentit si të mësimdhënies, ashtu dhe të përgatitjes së nxënësve. I dërguari i posaçëm i Shteteve të Bashkuara të Amerikës për dialogun Kosovë-Serbi Richard Grenell u takua me liderët politik dhe shtetëror të Prishtinës. Gjatë një vizite zyrtare, ai tha se po monitoron situatën për formimin e qeverisë së re dhe foli edhe për gjetjen e një zgjidhjeje për dialog me Beogradin. I dërguari i posaçëm i Shteteve të Bashkuara të Amerikës për dialogun Kosovë-Serbi, ambasadori Richard Grenell, kërkon që Prishtina të mos bëhet si Berlini apo Londra, sa i përket vonesave në formimin e qeverisë së re. Zyrtari i presidentit Donald Trump, pas takimit me liderin e lëvizjes vetëvendosje Albin Kurti, tha se po monitoron situatën në Kosovë. Çështja për formimin e qeverisë nuk më përket mua. Por unë i tregova Kurtit që edhe vende si Britania e Madhe dhe Gjermania kishin telashe për lidhjen e koalicioneve për formimin e qeverisë. Unë i thash se po i monitorojmë për të parë se çfarë po ndodh. I inkurajoi që të ndjekin rregullat dhe ligjet, siç kanë bërë të gjithë të tjerët. Grenell u takua dhe me kryetarin e Lidhjes Demokratike të Kosovës Isa Mustafën. I dërguari i posaçëm i Shteteve të Bashkuara për dialogun Kosovë-Serbi bërriti të njëjtën në Prishtinë, pa humbur kohë zhvilloi dhe një darkë pune me presidentin Hashim Thaçi. Presidenti Trump ka qenë i fokusuar për të zgjidhur këtë problem duke mos shikuar mbrapa, duke mos i përdorur të njëjtat argumente të vjetra politike. Ne dëshirojmë të bëjmë progres në këtë rajon në Kosovë dhe Serbi. Pas vizitës në Prishtinë, Grenell do të vizitojë dhe Beogradin, ku të premten do të takohet me presidentin serb Aleksandar Vučić. Ai viziton këto dy shtete disa ditë pas arritjes së marrëveshjes për hapjen e linjës ajrore mes Prishtinës dhe Beogradit.
Autoritetet kineze izoluan 3 qytete në përpjekje për të parandaluar përhapjen e virusit të ri që ka shkaktuar të paktën 17 viktima. Fluturimet dhe shërbimet e transportit publik janë pezulluar, ndërsa numri i prekurve ka shkuar deri më tani në mbi 600. Virusi zanafillën mendohet ta ketë nga lakuriqet e natës. Disa qytete kineze me 20 milion banor janë izoluar në përpjekjen për parandalimin e përhapjes së virusit vdekjeprurës. Epiqendra e epidemisë Wuhani, Huanggang dhe Ezhou, ku sipas Reuters janë raportuar raste të shumta. Fluturimet dhe shërbimet e transportit publik u pezulluan fillimisht në qytetin me 11 milion banor të Wuhan, ku po mbretëron ankthi. Në mungesë të ushqimeve dhe të pamundësisë së lëvizjes, qytetarët po përjetojnë ndjesinë e fundit të botës. Një shtetas nga Afrika e Jugut me vendbanim në Wuhan është një prej të paktëve që arriti të hipte në bordin e një avioni për t'u larguar nga qyteti të enjten. Quhem si Busisos Guane dhe jam nga Afrika e Jugut. Gjendem në aeroportin ndërkombëtar të Wuhanit dhe jam një prej flatlumve pasi fluturimi im nuk është anuluar. Njerëzit e tjerë që gjenden në aeroport janë shumë të stresuar pasi nuk mundën të hipnin dot në avion. Koronavirusi i radh ka shkaktuar të paktën 17 viktima, ka infektuar mbi 600 vet dhe është përhapur edhe në 10 shtete të tjera të botës, përfshirë Shtetet e Bashkuara ku është identifikuar një rast. Një deklaratë e fundit e një mjeku për BBC paralajmëron se virusi vdekjeprurës po përhapet me shumë shpejtësi, por kjo po mbahet e fshehtë. Sipas tij, në bazë të raportimeve, koronavirusi u shfaq fillimisht në një treg peshkut dhe të gjës së gjallë. Sipas disa studiuesve, mund ta ketë zanafillën nga lakuriqet e natës, të cilët kanë infektuar gjerpërinjt dhe këta të fundit njerëzit. Ndërkohë qytetet izolohen ndërsa autoritetet anuluan dhe festimet për vitin e ri kinez. Raftet nëpër supermarkete u zbrazën menjëherë, ndërsa qytetarët u dyndën për blerjen e produkteve të nevojshme. Shumë po ankohen në rrjetet sociale për rritjen e çmimeve. Në atraksionet turistike dhe hotele do të shmangen grumbullimet, ndërsa librarit, muzet dhe teatrot kanë anulluar ekspozitat e shfaqjet. Komisioni Kombëtar i Shëndetësisë tha të njëjtën se viktimat e virusit ishin nga 48 deri në 89 vjeç, shumica e të cilëve vuanin edhe nga sëmundje të tjera kronike. Ndërkohë, Organizata Botërore e Shëndetësisë pritet të vendosë nëse duhet shpallur emergjenca globale lidhur me përhapjen e virusit të ri përtej Kinës. Nëse diçka e tillë miratohet, do të jetë emergjenca e 6 ndërkombëtare e kësaj dekade sa i përket shëndetit publik. Bilanci me 17 të vdekur dhe mbi 600 prekur nga koronavirusi ka alarmuar shtetet fqinje të Kinës, por edhe më gjerë, ndërsa shkencëtarët po mundohen të gjejnë një metodë për të parandaluar përhapjen e tij. OBSH përshëndeti vendimin e qeverisë së Pekinit për të izoluar 3 qytetet me numrin më të lartë të rasteve. Demokratët e Dhomës së Përfaqësuesve nisën paraqitjen e argumentave për shkarkimin e presidentit Trump në gjyqin që po zhvillohet në Senat. Ata e refuzuan kërkesën e mëhershme të republikanëve për thirrjen si dëshmitar të djalit të Joe Biden në këmbim të dëshmisë nga ish këshilltari i sigurisë John Bolton. Demokratët përjashtuan mundësinë e një shkëmbimi të dëshmitarëve me republikanët në gjyqin kundër presidentit amerikan Donald Trump. Ligjvënësit që po përpiqen të shkarkojnë presidentin nga detyra shpresojnë të dëgjojnë dëshmi nga ish këshilltari i sigurisë John Bolton, por ata refuzuan çdo ujdi që do të lejonte djalin e ish zëvendës presidentit Joe Biden të thirrej si dëshmitar. Nuk kemi nevojë për dëshmitarë që nuk kanë as pak lidhje me këtë çështje. Ata po përpiqen të zhvendosin vëmendjen e amerikanëve nga e vërteta. Grupi i 7 demokratëve nga Dhoma e Përfaqësuesve që ka marrë rolin e prokurorëve ka 3 ditë kohë për të parashtruar argumentat e impeachment në gjyqin e zhvilluar në Senat. Edhe ekipi ligjor i presidentit ka në dispozicion po aq ditë për t'u mbrojtur. Demokratët akuzojnë kreun e Shtëpisë së Bardhë se kishte shfrytzuar ndihmën ushtarake për Ukrainën si mjet presioni për ta bindur atë të niste hetimet kundër rivalit të tij politik Joe Biden. Gjatë një aktiviteti elektoral në Iowa, Biden tha se nuk do ta ofronte veten në asnjë shkëmbim dëshmitarësh. Kjo është një çështje kushtetuese. Ne nuk do ta kthejmë në një teatr politik. Të mërkurën ligjvënësit demokrat Adam Schiff në rolin e prokurorit i kërkoi republikanëve të votonin për shkarkimin e presidentit për të mbrojtur demokracinë.
Nëse nuk shkarkohet nga detyra, abuzimet e Trump me pushtetin dhe pengimi i punës së Kongresit do të cënojnë në mënyrë të përhershme balancën e pushtetit në nivele të ndryshme të qeverisë. Gjyqi mund të mbyllet javën e ardhshme, por republikanët kontrollojnë dhomën e lartë të Kongresit dhe pritet që presidenti të shfaqsohet. Ndërkohë, presidenti amerikan Donald Trump i komentoi zhvillimet në Senat lidhur me gjyqin. Për shkarkimin e tij, thirrjen e dëshmitarëve ai e konsideroi një rrezik serioz për sigurinë kombëtare. Është një mashtrim total, një turp. Ata flasin për një çështje të madhe, por nuk kanë asnjë çështje. E gjitha është një mashtrim. Do të pranoja që të merrej në pyetje John Bolton apo persona të tjerë, por John është një problem për sigurinë kombëtare. Ai është në dieni të disa opinioneve të mia për lider të caktuar. Çfarë ndodh nëse ai zbulon ato që mendoj unë, pasi nuk janë opinione shumë pozitive. Leader, and it's not very positive. Gianni De Biasi është gati të rikthehet në pankinë. Trajneri italo-shqiptar i cili drejtoi kombëtaren kuqezi në kualifikimin historik të finaleve të Euro 2016 ka marrë një ofertë për të ulur në stolin e përfaqësuesës së Iranit, madje sipas mediave italiane, 63 vjeçari ka gjetur akordin dhe është shumë pranë firmës. Pas aventurës 6 vjeçare me Shqipërinë, De Biasi vijoi karrierën në Spanjë, ku drejtoi për disa muaj Deportivo Alaves, ndërsa që prej 2017-s nuk ka drejtuar asnjë skuadër tjetër. Mirë, Tanja Porja do të na përditësoj tani për motin në vijim. Mirëmbrëma të nderuar shikues të A2 CNN, le të njihemi me motin për orën e vijim dhe ditën e nesërme. Do të vijojnë kthjellimet sonte gjatë natës, por edhe pjesën e parë të ditës së nesërme, ndërkohë gjatë pasdites dhe kryesisht në orët e mbrëmjes dhe gjatë natës do të kemi vranësira në të gjithë territorin shqiptar. Priten edhe rreshje të izoluara kryesisht në jugperëndim të territorit. Për sa i përket temperaturave, nesër rriten lehtë temperaturat kryesisht në zonat e ulësirës perëndimore, por kemi një rënje të lehtë të temperaturave në zonat lindore si në mëngjes dhe në mesditë. Ndërsa vlerat minimale dhe maksimale në rang territori do të luhaten nga -3, -4 në zonat e thella malore deri në 15 apo 16 gradë Celsius, maksimum ky në jugperëndim të Shqipërisë. Edhe kontinenti evropian për ditën e nesërme do të vijojë në kushtet e motit të kthjellët, kjo në pjesë më të madhe të saj, por kryesisht në zonat qendrore dhe në lindje të kontinentit, ndërkohë do të kemi vranësira të dukshme në zonat veriore dhe kryesisht në perëndim, por megjithatë rreshjet do të mbeten të lokalizuara kryesisht në Gadishullin Iberik, pjesërisht në Francë. Vonë pasdite dhe në orët e mbrëmjes, rreshjet zhvendosen drejt zonës së Alpëve të Europës. Për sa i përket temperaturave, do të mbeten të ulëta temperaturat në perëndim dhe kryesisht në jugperëndim të Europës, ndërsa pritet një rritje lehtë e temperaturave në pjesën tjetër të kontinentit. Ky është parashikimi i motit për ditën e nesërme këtu në A2 CNN. Bashkë mirupafshim. Këto kanë qenë informacionet e fundit për ditarin në mbrëmjes. Përpara se të ndahemi, ju kujtoj të klikoni dhe faqen tonë të internetit a2cnn.com, ku do të gjeni detaje nga zhvillimet e fundit nga vendi, rajoni dhe bota. Bashkë natë mirë.